Ne do të kërkojmë ndonjë marrëveshje koalicioni me partitë politike. Ideja ka qenë e thjeshtë ta krijojmë një qeveri të re për me i shmang dy gjëra shumë të rëndësishme. E para është zgjedhjet e menjëhershme dhe e dyta është që të provojmë të bashkëpunojmë me partitë politike parlamentare për me mujt me e pas Kosova buxhetin e saj për vitin 2026. Nëse këto dyja nuk bëhen, ne ma merr mendja që nuk është në të mirën e Kosovës, dhe pikërisht për këtë arsye Lëvizja Vetëvendosje më propozoi si mandatar sot. Unë e pranova dhe e tëra që na mbetet është që ta shohim tash veprimin e presidentes së Republikës. Nuk e di teknikisht a ka shku ende te presidentja, po kjo pritet të ndodhë. Në çdo moment. Urdhëro? A keni ndonjë indikacion se do të merrni mbështetje nga partitë e ish-opozitës? Ose zotim, mos a keni marrë nga ndonjë deputet? Kjo ma merr mendja pritet jo veç prej Lëvizjes Vetëvendosje, po prej shumicës së qytetarëve të Republikës së Kosovës. Unë e thashë edhe në fjalën që e mbajta, nëse kjo nuk shmanget, atëherë Kosova mund t'i ketë 5 palë zgjedhje brenda një viti. Me të vërtetë është shumë e lodhshme për qytetarët e Republikës së Kosovës, se të mos e unë nuk e përmenda as koston, edhe kostoja është dikun rreth 40 milion euro që i kushton prej xhepave t'juj keni me pagu. Kështu që për mi shmang këto, kështu e definova pse është në interes publik të shtetit të Kosovës, sepse ta keni parasysh që kur të arrijmë te momenti i presidentit nuk është e sigurt që një parlament i ardhshëm mundet me sukses me zgjidh çështjen e presidentit, prap mund të kemi zgjedhje, për mi shmang dy palë zgjedhje me të vërtetë maturia shtetërore në këto rrethana dhe në këtë moment është që ta kemi një qeveri së paku deri atëherë. Kjo do ta përfshinte edhe buxhetin pastaj të Republikës së Kosovës, nevojitet një konsenzus i të gjitha forcave politike që kjo të ndodhë. Unë besoj që forcat opozitare do të reflektojnë dhe do ta kemi një bashkëpunim pozitiv në këtë drejtim, që këto dy gjëra që i shpjegova të ndodhin. E para shmangja edhe zgjedhjeve në dhjetor, edhe e dyta votimi i buxhetit të Republikës së Kosovës. E përmenda edhe çështjen e, nëse më keni përcjellë edhe çështjen e Radio Televizionit të Kosovës, gjithë ata qindra punëtorë mbesin pa paga menjëherë tash. Të gjitha këto janë çështje urgjente. E në planin ndërkombëtar mos harrojmë, është plani i rritjes të Bashkimit Evropian. Rrezikojmë ta humbim afatin, qindra miliona euro e presin Kosovën, edhe për këtë do t'jau kërkoj bashkëpunimin subjekteve opozitare. Amo jo për një qeveri kështu afatgjate, me koalicione, me vetëm thjesht, t'i thirrim mendjes, t'i thirrim mendjes që këto gjëra të kalojnë. E pastaj bëjmë bashkë çka dojnë subjektet opozitare. Faleminderit shumë.